të afër pallatit që kemi ndërtuar, po marr dokumentat e zyrave dhe e pallatit dhe po vi. Por kjo gatishmëria ndërtuesit për të na u bashkuar në Tryez duket se nuk u prit mirë nga denoncuesja. Çfarë ka mund të përballem atë? Të bëj vakin do të mos hyj ai mua, çfarë pretendim me këti? Na mbahem atë pastaj si dal. Unë ja fut mikrofonin të dal këtë brenda. Ai do thos tani? Ha. I kemi thënë zonjë, sa anë ulaj kemi thënë, do që ai të pangojë ne kemi ngajë ne të kemi mua mësh. Po prandaj dakord, ai të merr lekun. Ai duhet të presionohet, të trembet. Nuk besoj tani ai të ofendoj të të shaj këtu. Po ka shans të vë. Po ja nxjerr. Në fakt, jemi aty për apartamentin, jo për sytëti. Por nese, çështje prioritetesh. Sa ke dhënë ti? 30 milion. Do t'jap 30 milion. Ti nuk pranon? S'ka shanse. E mbush në lojë tani. Lera ja ti apartamenti. Sa ka shkuar? Me 800 minimum lira. 68+8. Thot ai do t'ja paqë, meqenëse pretendon anaç. I merr. Po. Këtu kuptojmë se zonja është nisur me një qëllim të vetëm, të përfitojë nga kjo afer. Për ta bërë të qartë, edhe pse ka likuiduar ndërtuesin me vetëm 80% të shumës për apartamentin e porositur, ajo nuk pranon të marrë mbrapsht paratë që ka dhënë, por kërkon një shumë më të lartë, çka korespondon me vlerën e shtuar të apartamentit në 2 vitet e fundit. Kërkojmë që t'ia sqarojmë zonjës këto dyshime tonat, për befas, iku.